Për shumicën e njerëzve, Shën Valentini është një fest, ndërsa për ata, shitësit ambulant të luleve është një ditë e lodhshme pune. Durrësi këtë 14 shkurt ka qenë mbushur me ambulant që ofronin buqeta lulesh nga më të thjeshtat dhe më ekonomiket, deri tek ato më të shtrenjtat. Sigurisht që mimoza, e cila çel përpara ardhjes së pranverës, nuk mund të mungonte tek secila buqetë. Për rregullimin e këtyre buqetave, këta shitësa kanë punuar ditë më parë, por lodhja ja vleti, pasi ritmet e shitjes së luleve, pavarësisht krizës ekonomike, kanë qenë të kënaqshme. Fundja asnjë nuk është aq i varfër për të mos blerë qoftë edhe një tufë me mimoza. Brezeves, gjuna më gjajtë. Sa keni fituar derim tani? Po të shi, unë mund kemë shiru 100 tufa, 124 tufa. 124 tufa. Sa kushton një tufë mimoza? 5 lek vjetra. Sum pak, apo jo? Pak. Edhe pak. Më i varfri mund të bëjë këtë dhurat për Shën Valentin? Po, gjdo një, pra na i jabi 5 lek, se e që s'kam, 5 lek një tufë për dhurat mund të marri kushto, edhe i që s'ka fare, i që ka, i varfër. Sot dhurojnë lule më shumë mosat e reja apo mosat e vjetra? Kush janë më romantik? Edhe mosat e reja, mosat e vjetra kanë marrë. Kanë marrë edhe mosat e vjetra. Sa vjeç ka qenë blerë si më i moshuar ditës së sotme? Këtë herë një 60 vjeçar. 55 vjeçar, 60. Ishte i dashuruar apo jo? E morë, do të tha, do e dhuroj plakës ta në shtëpi. Po blerë së më i ri, sa vjeç ishte? Ka qenë çun i ri. 25-30 vjeç. Që kanë marrë. Për i sa kohë është merren me tregtinë e luleve? Po, që kur fillon del mimoza, fillojmë shesim. Që kur fillon dalin që del këtë muaj, po simjet shumë dobet, nuk ka simjet. Janë dy festa, madje 3, 14 shkurti, dita e verës 14 marsi dhe 8 marsi, 78 marsi. 78 marsi ecën më shumë. Ecën më shumë. Më shumë, se është feste gruas, është feste mësuesve, ecën më shumë. Mimozat ku i mlidhni? Në Maldajdit. Ka shumë atje? Ka. Ta marim. Ka, po janë prishur, janë shumë, janë dëmtu si mjetë, janë dëmtu si mjetë. Nuk ka, i ka thaftofti. Nuk ka. Sa mund të rezistoj një tufë mimoza e freskët në shtëpi? Shkom të tepër se një javë. 10 ditë, në tepër se një javë. 10 ditë. Besoni se do të mbaroni komplet karosën apo jo sot? Kjo dhe nuk del. Ska mund. Ska më shumë, aq. Nuk ka. Nuk ka. Cili është mesazhi juaj për këtë ditë? Po mesazhi im uroj gjithë çiftet gëzuar festën atë të dashuruar të gjithë. Si ka ecur tregtia luleve sot? Po mirë ka ecur, nuk ka ecur fare keq, që kemi mbledh me pasion për festën e të dashuruarve. Kaq. Pra nuk është një Shën Valentin në krizë ekonomike. Po është pa krizë, po tash njerëzit do ta festojnë për qefin e vet. Sa kushton një tufë lule? Kjo kushton 300 lek. 3000 lek të vitra. Po vetëm mimoza thjesht? Vetëm mimoza 50 lek, 500 lek. Kush shitet më shumë, ajo ekonomike apo ajo më shtrenjta? Ekonomike se është krizë, por nuk ka lek tani është. Po. Fitoni më shumë në 14 shkurt, në 14 mars, ditën e verës, në 7 apo 8 mars, pasi janë 4 festa. 7-8 mars e kam më shumë punë sot tani. Me gjithë mimozat në shoqërojnë gjatë gjithë kësaj kohë apo jo? Kohës, rrëth një muaj gjysë në shoqërojnë mimozat. Ku i kenim ledhur lulet, mimozat, veçanti? Po, kemi pemë për shpia, diku i marim, diku i blem, diku shna i bje. Sa mund të fitoni nga kjo ditë, ekonomikisht? Po, sa mund të fitoni 30-20 lek vjetra, aq. Pasaj duhet prisni 7-8 marsi? Pasaj 7-8 marsi. Pa punësia ka tani bojt vetën. Kjo. Cili është mesazhi juaj në këtë fest? Gëzuar festat gjithë të dashuruave për sot. Për ata ishte një ditë e lodhshme, pasi kanë punuar me orar të zgjatur, duke nisur të mbushin rrugët e Durrësit në orët e parë të agimit. Lulet që ata kanë përgatitur në rast se nuk shiten të gjitha do të vyshken, pasi nuk mund të rezistojnë deri më 7 apo 8 mars. Kohë kur rifillon masivisht blerja e luleve dhe mimozave.